Konsumoni 7 arra çdo ditë dhe do befasoheni me atë që i ndodh organizmit. Të gjithë e dimë se arrat janë të pasura me fibra dhe antioksidues, disa prej këtyre kanë përfitime të larta shëndetësore. Arrat janë të mira për trurin. Arrat përmbajnë përbërës që mbrojnë neuronet ku përfshihet folati, vitamina E, melatonina, antioksiduesit dhe yndyrnat omega 3. Studimet treguan se konsumi i arrave jep shëndet trurit dhe rrit arsyetimin te të rinjtë. Gjithashtu mban larg komplikacionet. Studimet tregojnë se arrat mund të ulin riskun edhe për probleme të prostatës dhe probleme të gjirit. Arrat mund të jenë gjithashtu një produkt për të nxitur gjumin e mirë gjatë natës. Arrat përmbajnë melatonin, një përbërës përgjegjës që i përcjell trurit sinjalin lidhur me ciklin e dritës dhe errësirës. Arrat janë të pasur me antioksidantë, vitaminën B që ndihmojnë kundër dëmtimit të lëkurës dhe plakjes së saj. Yndyrnat e arrës janë të pasura me elementë që përmirësojnë edhe parametrat metabolikë të personave me diabetin e tipit 2. Arrat janë të mira gjithashtu edhe për shëndetin e zemrës.